Bene, pati një pytje, për Halilin. Jo asti, se ma vonë kire me dalin ato. Jo, deshta me pyt, këm t'i gjut diçka që familjarte, a zem vetë Galicës, ka pas probleme, a mu që filmi ajo, diçka që. Falënderit. Jo familjarët, po bashkë luftetarët. Familjet e bashkë luftetarëve, do më thonë e cek alë maherët. Po, qëfar probleme, Halil? Po, jo problem, po ato personaje kanë qenë film, po si au kemi cek emrat. Që thash, në një edhe në vijen artistike, mundesh me gabu, po nuk mui me thonë që është gabim, po se cili nëse aje ka pas gjyshën e vetë, e tjetëri gjyshën e vetë, sot ishin ata dikun 2-13 kaçak të ri, me emrat e babgjyshave të vetë, se gjithë kanë qenë shok të vërtet Azemit dhe krahu i gjatë i Azemit. Po përmend aty edhe Ahmet Delia. Edhe unë, po. Mehmet Delia, Shaban Manxholli, Emin Lati, Fazli Barani, ka shumë të tjerë, Halit Bajrami e tjerë, cilët i përshëndes shumë, edhe unë rash në kompromis, po për hir tyne që kanë luftu për këtë vend, atëherë unë dola xhirova edhe një skenë edhe u aceka të gjithë emrat e tyre dhe e bënëm betimin flamur, që kanë bërë. Po, edhe u rregullu. Sepse, po, rregullu, sepse ishte moralshme ajo me bo. Halil, çka mendon për aktorët shqiptar Kosovës që pranojnë me lut role në për disa filma të financuar nga Komedit Kush kundër popullit ton? Edhe pak të ndërhy, Halili e ka refuzuar një rol cilin për shkak se pidu shumë këtë djalë për çatë rast. E ka refuzuar një rol që ka pas me lut një film ku Halil se tipi dimi vazhduzi pse pa foli son. Ky ka qenë një film belg, belgo-francez, edhe ka arë regjisori, mi taku në Prishtin, edhe e kam fitu një rol, po fatë barësisht një miku im ma dha skenarin, sepse ata kur kanë tema, ta shpëdu me ishë shumë fetë, po më vjen keshë, mos bëhem shumë patriot, po jo, është fjalla, nuk ta japin skenarin, sepse kur e din që është kundër të edhe, ata kanë atë tremen artistike që ti mund është me refuzu. Ata nuk e din që këtu me nëzispresin me shku njështë, keç ka keveç me lujt, me lujt i finë Belgjika, në Gjermania, në Amerika, dikun. Edhe mora skenari, pesha, shqiptari e vret një detektive, detektive në matë mirë dë Belgjikës. Shqiptarët hinë me një restoran edhe me shkorpiona i vrasin ata kretë, pa fajshmit në hotel që ka jenë. Edhe unë e shumë thjeshtë e thira në telefon Belgjikë, ma që unë e-mailin e kam për, adi sa mësë me besu njerëzit, për mësë në qofë se s'besojnë, e kam i vedhën ku ma kanë qumë masën e garderobës me shku në Bruxelles, e kam pas gjerim në Spanjë. Edhe, thash, më falu, së mëj me ardhë. Wow, thash, të mundur me së më ardhë, thash, jo, vëllaj, zvi. Tha, pëse zvjen? Thash, zvi, së është anti-shqiptare. Po, ja, kjo është film. Thash, po, unë jam shqiptare, më së mëj mundru, edhe së shkova. E kështu që... Që mendim keni për ata që i pranojnë këto role? Po, ajo është një kompleks. Për shambull, thash, mendoj konkurenca e jonë e ka bo atë që me lujt pak mu privilegju për tjerëve. Unë mendoj, ajo është një ofendimi madhë, sepse ne jemi prej nënës shqiptare dhe babës shqiptare. Nuk bënë me shkel, asë babën, asë nonën, asë gjyshin, si kur kjo rastit e unë që ndodhi. Nëse ne dojmë mu kryu si personalitete artistike në Evropë, bindu që është shumë problem me u kryu të mëdhaj në kuptim pozitiv. Gjithë në morim për keqë. E atëherë, nëse në morim për keqë, nëse ne e bojmë një loj proteste në kuptim artistike, ju protest, po, edhe ata kanë me kuptu që ne nuk jemi gjithë populli pa intelektuali dhe i keqë. Kështu që tani e kam një ofertë me Sloveni, prapë me Belgjikë një tjetër, edhe ju garantoj që nësë është anti-shqiptare, prapë së marrë pjesë. Bravo! Edhe kjo është për mu shumë e dopt, shumë e ligë, me lujë diçka sepse lem pasoja të, për shamull, nëse një fëmi, Reshat Arbana, premjere, tha, një artisti madhe Shqipërisë, për shambull, tha, do të me gjiru sa ma shumë filmat luftes, me i kujtu ata njerë që dhanë matë shtrajten e vetë, dhanë fëmiju, dhanë nonën, dhanë babën, dhanë jetën e vetë, do të me bo filma sepse një fëmi i cili linë mas 50 vjetëve ose 100 vjetëve, tha ta luft ka posë thua, se e takohë të rasisht, mini s'po du me mba në përgojtash, në kuptim në thojza, slav, apo sërb, apo diska tjetër, do të jo mu këta qenë kanë me edukat, sepse ata kanë edukatën para opinionit, qështu me nejtë, me kravat, me kateshave, me... E ti pëse o veshë qështu? O në veshëm qështu, sepse edhe kjo është kuqëzë dhe kjo është zi. E kravat është kuqëzë dhe kjo është zi. Edhe,
kështu që mos hy tash ma fell sepse okay. Nuk jam përmes ato probleme. Sa pas ma shef me fol për temën e këtij filmit, cilën e kumbo më shumë. Prapë te filmi. Sepse kum pas një kast aktorëve shumë të mirë, jam di shumë i privilegjuar. Reshat Arbana. I numërojmë Hadi Shehu. D. Të dytë janë artistat popullit të mirë njohur, me shkallën më të lartë artistike që s'ka kush kanë më lart. Ju e dini, i madhi Hadi Shehu mund probleme në Tiranë vitin e kaluar. U shpall edhe në vërtetë edhe para këtij viti edhe prej presidentit e murë edhe në Kosovë. E kishim Enver Petrovcin, Qun Lajqin, Ademi Kulovcin, që ishte një knasi e madhe me punu me ta edhe mu më dha një eksperiencë dhe shkollë. Po, unë e shpëzoj rasin i përshëndes edhe gjithë aktorë tjerë që në kom pas film që kanë qenë shumë të rekullushëm, shpëzoj rasin i përshëndes edhe shote e Galicën meritën, sepse na kanë zgjedhë në fillim me lujtë burë e gru, se shumë më përfol, kjo pse për merë meritën. Kështë i ka zgjedhë? Po, këtë film kërë ka njësë, e ka njësë autori i librit, mas pari, po. Edhe më ka orë me libër mu. Tha, mund është me lujtë tjë dhe merita shote në Azemin. Edhe më tha në sytë, merita e përnxonë ma shumë shote se të Azemit. Edhe shumë e vërtet që a i përnxonë ma shumë shote se unë Azemit. Po ishte një kombinim, sepse ata ishin burë e gru. Në, të asoj kohë edhe na ishin burë e gru këtu, po fatë barësisht na jemi të dytë aktorë me fakultet, profesionit edhe e bëm atë punë. A do më falëndëru bashortën? Po e falëndërova, unë thash. Ja, veç e për shkak më falëndëru. Shumë. Çka të ka sponsoruar ajo? Halil, ajo më ka sponsoru, ajo më ka dhënë kur ajo vullnet, kemi punu bashk, jemi koleg, jemi burë gru, kalojmë shumë mirë edhe më ka dhënë dy fëmijë shumë të mirë. Djalë çik çik e djalë dy djem dy çika. Dy djem. Çika në amnat. Blini dhe Olti. Blini dhe Olti. Ka sa vjet që i kanë Alil ata? Më janë më djetër se ti se çka s'bën ti. Alil, çka presim pas ti filmi? Çka presim pas filmit Azem Galicës? Prej Halil Budakovës. Pas filmit Azem Galicës kam disa oferta, po kam një ofertë shumë serioze nga Ljubljana, nga Slovenia. Jo, prodhimi joti po mendoj, regjit Halil Budakovës. Po dhe ai në regji sigurisht do të jetë. Apo? Po, valla kam biseduar me ambasadorin sloven. Çka do më bë? Me Sinfort ka të të njëshi se të bjen me në rejnjeve shqiptarve. Jo, jo, si jo, asë njerë, po ajo është një shka nëse zgaboj, tema, së jam i sigur, po së sinopsis është fjala, është shkatrimi i Gustavis. Mirë, nuk e do këta ja. Unë kam qef me shkatru. Jo, më haqë se ka shkatru. Halil, qak në rrisit në gjë? E, Valbon, nuk jo kjo Leonora Kupë, kjo është Halili. Mes kesh aty fort. A ka mundësi me kesh Valboni, a ne të kesh? A ka të lejune? Mundet. Kesh Valboni. Kesh! Valboni! Valboni! E, Halil, do me dalë tash të Çak Norisi, Jehona është aty, Dafina, po dojmë vet Linda, haken qëfar barcolete kam i për Halil Budakovën. Thuj e shlirë. Mirë kjo ishë rasisht. Se betova që do më pyt, po masive që ashtu po? Ishte profesor e 14 shkurtit po? Facebooku ma që është bo shumë i njoftën edhe pesho aty edhe pse së më pëlqej. Ta është shty 14 shkurti për një afat pas aktum se Halil Budakova s'ka femën.